Hasan el Basri u tha tek mashkulli që ndërën shejtanin të revenë, tek siri ti, tek zemra ti dhe tek organi ti, këto janë vend banimet e shejtanit. Ai që e mbyllë sirin e ti, tha e ka mbrojt nderin dhe zemrën e ti, ndërsa te femra tha që ndërën gjithashton të revenë, dhe tek siri saj, te zemra saj dhe tek bukuria e saj. Nëse e mbyllë sirin, tha do të shmonget shejtani nga jo. Prej faktorve të qërrimit të njerëzve ishte edhe shqimin në pornografi. Kjo me e vërtetu me mënyrë shkencore. Për arsye se shqimin në pamje pornografike e bën në gjëntin e menihershme tensionit të gjaku që ka mundësi këtë tension të godete syni dhe ta qërroje syni. Qa përgjigje kemi dhonë Allahet me bo, me të shku syni të qyrtin haram? Qa kemi thonë rabelanin? Mas me ru shikimin i bjen që sjetu e formot zotin. Jetu e asë gjëso. Fatkesisht zotin zbën të na aso një vlo. Aso një thmi dy vjetë. Zotin me këshirë për ati, që këshirë për asë zotin. Kjo është meru, bëjdoj. Kjo problem kancer i imonit e shikimin haram. Kancerit nuk ka mjekim, vesh me terapi të rana për ti. Nëse sëtë selen, vëllohi, ose selio, kena më dënu. Prej moshës 11 vjeqare fëmijët fillojnë me shiqu pornografi. Bile, 90% të fëmijëve prej moshës 8 vjeqare deri moshën 16 vjeqare që palafaqohen me materiale pornografike në internet. Përdorues të internetit që janë 90% të fëmijëve prej moshës 8 vjeqare janë ata që palafaqohen me kësi. E mosha mesatare që i përcjellin këtë gjëna është prej moshës 11 vjeqare e përmi. Para të për Ameri Allah, dine se siri njeri o të banë zina, zinaja e sirit ashtë shqiqim, gjoha e ti banë zina, zinaja e ti ashtë të folurit, vesh i ti banë zina, zinaja ashtë ndëgjim, gjithashtu dora e ti banë zina, zinaja e dorës është përshëndetje e gruas që cilën nuk e ke halal të përshëndetësh. Dhe koma ban zino, zinaja është duke hec drejt haramit, pastaj të pejgamberi Allahu, pastaj i runa Zot, këto janë ata të cilët organi ti është që e verifikon apo e mohon.